Një skandal i rënd ka përfshirë Universitetin e Sporteve të Tiranës, ku qindra e studentë rrezikojnë të mbeten me diploma të pavlefshme, ndërsa drejtuesit e institucionit akuzohen për shkelje të hapura ligjore dhe abuzime pushtetin. Rektoria Grunkasa është në qendër të dy denoncimeve serioze që tregojnë një model sistematik të shpërdorimit të detyrës dhe degradimit akademik. Rasti i parë lidhet me Fakultetin e Shkencave të Rehabilitimit, një strukturë e hapur në kundërshtim me ligjin dhe jashtë profilit të UST-s, e cila është specializuar vetëm në sport. Programet e rehabilitimit dhe shkencave teknike mjekësore sipas ligjit mund të ofrohen vetëm nga universitetet të profilizuara në mjekësi. Drejtuesit e UST-s, megjithse e dinin se ky program nuk do të licencohej asnjëherë dhe se diploma nuk do të njihej si profesion i rregulluar, e vijuan duke i marrë tarifat studentëve dhe duke ushitur një premtim të rrem. Qëllimi nuk ishte akademik, por ngritja e një strukture të fryrë me poste dhe përfitime financiare, ndërsa sot qindra të rinj gjenden para faktit se kanë një diplomë të pavlefshme në tregun e punës. Rasti i dytë lidhet me shkarkimin e paligjshëm të dekanit të Fakultetit të Shkencave të Lëvizjes. Rektori Kasa ka marrë vendimin pa njoftuar dhe pa marrë miratimin e Ministrisë së Arsimit, siç e kërkon ligji për arsimin e lartë. Menjëherë pas kësaj ai ka organizuar zgjedhjet parakohshme më 1 tetor 2025 në mënyrë të qëllimshme para fillimit të vitit akademik, duke përjashtuar rreth 1000 student nga e drejta e votës. Zgjedhje të tilla pa trupën kryesore zgjedhore konsiderohen zgjedhje fantazme me rezultat të paracaktuar. Heshtja e institucioneve shtetërore është po aq shqetësuese sa vetë abuzimet. Ministria e Arsimit nuk ka reaguar për shkarkimin e paligjshëm të dekanit, ndërsa organet e drejtësisë nuk pohetojnë mashtrimin masiv ndaj studentëve të programit të rehabilitimit. Kjo heshtje ka krijuar idenë një pandëshkueshmërie duke e lejuar rektorin të veprojë si i paprekshëm dhe t'i trajtojë rregullat universitare me arbitraritet të plotë. Ngjarjet tregojnë se Universiteti i Sporteve të Tiranës po rrshqet drejt një modeli abuzimi të hapur, ku studentët paguajnë çmimin e paaftësisë, arrogancës dhe interesave të ngushta të drejtuesve të tij, ndërsa integriteti akademik i institucionit dëmtohet përfundimisht.